art motion aty, ku niveli është shumë më lart. Fillon veshja në Sami Kelmendi dhe skuadra lidere e minus. Astrid Faqi, Gripshi, Faqi tani, Ramani dhe Faqi, Ramani godit janë biport. Të mira për Balkanin, brenda asë një minute, kjo e Gripshit. Dhe më pas edhe Albion në Ram. Seini ka përvoj, por nuk bën të i kësaj aventure nga se ja rreziku. Gripshi, shtylla! Kthe topit e Nazmi Gripshi, pasimi për Ramanin, i cili kërkon 11 metër, nuk do ta ketë. Çfarë mundësie lëshon, gjithçka nisi nga i gabim i Useinit. Let ka mundur të dënohet në Prishtina, por Gripshi nuk ishte i sakt. Faqi, pozicioni është i rregull këtu. Gripshi mundësia për goditje, Kola intervenon. Jam kemi afti fort i krasnishtë të lovija 1-0. Prishtina avanson me golin e qendër mbrojtësit të Bujar Plana. Ja se çka është futbolli. Bujar Plana, Prishtina avanson në 1-0. Hyri më mirë në start të pjesë të dytë. Bevçeli vetëm drejt Faqi. Dhe tani hapësira aty për Endrit Krasniqin. Krasniqi Kryziu, Krasniqi goditja 2-0! Endrit Krasniqi! Minuta 61, aksioni reacioni Prishtinës. Minuta shumë deri në fund dhe skuadra duhet të jetë sjapur. Prishtina avanson 2-0, krejt dyrë tjetër. Harmon, mundësia për goditje dhe perfekt gol është kë! Minuta 80, asgjë nuk ka mundur të bëj Kolaj, goditja precize nga Gripshi, kulluashëm, edhe njerë. Ja, nga distanca kjo është zgjidhja vetme, me të vërtet, gol spektakolar nga Nazmi Gripshi, një ndërlojtarët më kualitativ në Superligën e Kosovës. Dave Harmon pasoj te Gripshi dhe Këndrim Zyba, aksioni ndoshta dhe i fundit në ndeshje. Kolaj ka dal aty, kërkoj në penalti, momentet e fundit, ta do të agurdohet edhe këtu. Dhe cilë do tjetë vendimi, penalti për Balkanin, minute 98 e ndeshjas. 11 metër, shjave njerë momenti. Niset Ramani goditja dhe 2-2. Kjo do tjetë si pas të gjitha gjasave dhe rezultati për fundimtari këti takimi. Pasim i gjatë atje, por kjo është kjo, këtu mbyllet gjithçka. Prishtina Balkani 2-2.